Lëvizja Socialiste për Integrim është shprehur kritike ndaj qeverisë në lidhje me byron e hetimit. Kryetari i Komisionit Parlamentar të Sigurisë Spartak Braho deklaroi se qeveria duhet të kishte sjellë në parlament projektin e byros së hetimit. Qeveria ta sjellë sa më parë. Ose deputetët me nismën e tyre të bëjnë iniciator. Ka një projekt për hir të vërtetës, Ministrinë e Brendshme ka një tendencë ku disa struktura ekzekutive kërkon ta kenë në varësi. Mendimi im është që kjo strukturë do të jetë në varësi të prokurorisë përgjithshme, natyrisht në bashkëpunim edhe me Ministrinë e Brendshme. Ndërkohë ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri ka sqaruar punën që po bën qeveria për këtë draft. Ai theksoi se për ngritjen e këtij institucioni, qeveria është në proces konsultimi me partnerët ndërkombëtar. Sipas Tahirit, byroja e hetimit pritet të godas ashpër korrupsionin në vend. Është një proces konsultimi i vazhdueshëm edhe me partnerët. Byroja kombëtare e hetimit, që është një propozim i kryeministrit dhe i qeverisë, do të shtoj mundësinë tonë për të luftuar korrupsionin veçanërisht në nivele të larta. Kjo është ende në kolaudimet finale dhe ndjek një proces stër, nuk ka asnjë arsye për të besuar që zgjatja e kohës, që është më së arsyeshme për shkak të procesit, do dëmtoj produktin. Një ditë më parë, pro byros së hetimit sipas versionit amerikan, u shpreh dhe kreu i opozitës Lulzim Basha. Ai ftoi kryeministrin në një tryezë për të diskutuar rreth kësaj çështje, që është pjesë e reformës në drejtësi.